Dhe i rreth një muaj në aksin rrugor që lidh zonën e Shkozetit me Plepat janë vendosur semaforët. Qytetarët e vlerësojnë pozitivisht pajisjen e rrugës me sinjalistikën përkatëse, pasi e shohin si një faktor që do të ulë numrin e aksidenteve, por më tepër që aksi rrugor sapo i është nënshtruar rikonstruksionit. Situata është normalizuar disi për sa i përket qarkullimit rrugor në këtë pjesë të këtij segmenti rrugor, por ka ende nga ata qytetarë dhe drejtues automjetesh që nuk e zbatojnë semaforin. E ka normalizuar lëvizjen e kremësorve dhe të makinave. Dhe të ashtë me thajnë shumë mirë, se sa do të vazhdojnë nuk e di. Në qofë se zbatohet, në qofë se zbatohet, ka rase që dhe nuk e zbatohet. Ka rase që i shikojmë tu që ikin para kohë. Për sa kohë shënë vendosur? Ka rrët një muaj. Nuk e shëtë fanë se zbatohet vetëm semafori dhe është zhjetë gjithë shka. Duhet këtë polici, duhet ndryshkohet në të që shkemi semafori. Po në qofë se realizohen këto regullat atër s'ka përplasje të gjitha. Me anë të semaforëve që janë bënë, është thjesht kaloj, po mungojnë dhe ka vize të bardha, nuk... E ndërsa ky aks rrugor është pajisur me semafor në shumë zona të tjera të qytetit të Durrësit, sinjalistika vertikale është thuajse inekzistente, duke vështirësuar kështu qarkullimin dhe duke u bërë shkak për rritjen e numrit të aksidenteve. Madje në rrugën Pavarësia që lidh zonën e Urës së Dajlanit me Plepat, megjithëse janë vendosur vite më parë, semaforët janë prej kohësh jashtë funksionit.